cilat janë pyetjet e varrit. Pyetjet e varrit janë 3 në një transmetim 4. Men rabbuk, ma dinuk, men nebijuk, o ma kitabuk. Transmetim tjetër, o ma kitabuk. Cili ishte Zoti që ke besuar? Cila ishte feja në të cilën ti aderoje? Cili ishte profeti tek i cili besoje? Dhe cili është libri të cilit i referoje? Zoti, feja, profeti, libri. Besimtari përgjigjet, Zoti im që besova ishte Allahu. Feja ime në cilën aderova ishte Islami. Profeti që unë besova ishte Muhammedi s.a.s. Libri që unë referohesha ishte Kurani. Në këtë moment, besimtarit i hapet një dritar apo një perde nga zjarri i xhehenemit. Dhe i thuhet, ky do të ishte vend yt nëse këtyre pyetjeve nuk do të ishe përgjigjur me sukses. Mbyllet dhe i hapet atij një dritare direkt në xhenet. Dhe çfarë ka në xhenet zbet në varrin e tij? Dhe shpirti i tij futet në xhenetet e Zotit deri në ditën e kiametit, pret xhenet. Për këtë arsye ky njeri të shpirti i tij lutën dhe thonë: "O Allah, o Zot, sa më shpejt boje kiametin." E kundërta me atë që i bohen pyetjet. Mirë po, nuk i përgjigjet pyetjeve. Përgjigje ndaj pyetjeve nuk është përgjigje informacioni dhe diturie, po përgjigje vërtetësie. Pra dikush thotë unë jam qafir dhe po i mësoj pyetjet e varrit, e po pati jetë varri ti përgjigjem. Themi Allahu xhelle xhelaluhu, këto përgjigje nuk jam mundson vetëm se një besimtari të mirë dhe të devotshëm. Se mund të jesh besimtar gjynafqar që nuk mundsohet përgjigjja në varr. Pra dikush mund të jetë besimtar, por nuk i përgjigjet dot pyetjet e varrit. Thjesht se do të vuajë edhe ca kohë derisa pastrohet. Ka njerëz që do të kalojnë një jetë kohë varri për të pastruar. Ose gjithë varrin e kalojnë pastrim, Allahu na ruaj. Që kur vitit ja kiametit jenë pa gjunahe dhe pa mëkate. Një besimtar i mirë dhe i devotshëm i përgjigjet. Një jo besimtar apo njëri cili do të digjet në xhehenem, në botën tjetër, nuk i përgjigjet do të pyetjeve, edhe pse e din përgjigje në këtë botë. Për këtë arsye sahabët kur kaloshin afër varrave qajshin. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur shkonte në varreza ndryshonte mënyrën se si ecte, mënyrën se si komunikonte me njerëzit. Sepse ata e dinin shumë mirë se stacioni i parë i ahiretit quhet varr. Nëse ky stacion kalon me sukses, çdo stacion që do të vi, do të kalojë mirë. Nëse ky stacion nuk kalon me sukses, nuk dihet se çfarë do të bëhet me njeriu në stacionet e tjera. Për këtë arsye Uthman ibn Affan, radiallahu ta'ala, halifi i tretë, ai i cili e kishte marrë diplomën dhe dëshminë dhe certifikatën se është banor i xhenetit, kur vinte pra një varri qante, dhe i thoshin pse qan, thoshte, ka kam dëgjuar pejgamberin sa me veshtë mi që thoshte, varri është stacioni i parë i ahiretit. Nëse punët në këtë stacion shkojnë mirë, do të thonë se çfarë do të vinë mbas tij do të jetë sukses. E nëse punët në këtë nuk shkojnë mirë, nuk dije se çfarë ndodh me njeriu në stacionet e ardhshme. Thash pra përgjigjet janë përgjigje vërtetësie dhe jo përgjigje informacioni. Pa njëri ju mund të adi përgjigjen, po nëse nuk është i vërtet dhe besimtar nuk do të përgjigjet dot. Nuk do të përgjigjet dot, edhe pse ai po ta pyesësh sot, po unë di përgjigjet e pyetjeve të varrit, do të thonë se do ta kalojmë me sukses. Themi kjo nuk ndodh në këtë mënyrë. Është si puna e atij njeriu i cili ka mësuar gjërat mirë dhe i bëjnë një pyetje për shkak të emocionit, për shkak të stresit, për shkak problemeve që ka, nuk përgjigjet dot, i harron gjërat.
Jo se se ka ditë, jo se se ka mësu, po i harron. Allahu Xhelel Xhelalu njeriu që nuk ka qenë i vërtet në besim, në përgjigje, në përgjegjshmëri, në raport me këto katër pyetje, nuk e jep Zoti mundësinë që të përgjigjet pyetjeve të varrit. Në Zotin e madh që t'jemi për aty në njerëz që të përgjigjemi me sukses pyetjeve të varrit.